Kruja është një destinacion turistik i përhershëm për kalane e lashtë, muzet dhe trashëgimin e pasur kulturore. Por turistët e shumët joshen edhe nga kulinaria e pasur e këtij qyteti. Është privilegjë pasi të kesh vizituar muzeun madhështor, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, të kalosh çastet paharrueshme në baret apo restorantet brenda kalas së Krujës. Pejsazhet e mrekullueshme, arkitektura e ndërtimi që harmonizohet natyrshëm me objektet historike dhe ushqimet bio, bën që oret të duken minuta. Do të sillim përvojë në restorant Bardhi, i cili ka një çerek shekulli që është fokusuar tek agroturizmi. Duke i dhënë jetë motos për mirësimi vazhdueshëm, kanë ngritur një ferm model që shtrihet në zonën turistike. Ferma ka një sipërfaqe të konsiderueshme me vreshta prej të cilave prodhohet raki dhe verë cilësore dhe pjesa tjetër janë të mbjella me ullin dhe fruta të ndryshme si moll, sheg, ftua, humbull, qershi, kurma, fiq e të tjerë. Këti agroturizmi i janë shtuar edhe investimet në blegtëri, duke prodhuar qumësht, mishtë freskët dhe shpend. Ferma është ngritur fal pasionit dhe përkushtimit në fushën e agroturizmit, nga dëshira për të ofruar produkte cilësore për klientët.